Prej disa vitesh në qarkun e Durrësit nuk pastrohen kolektorët e ujrave të larta dhe të tjera që përcjellin masivet e ujrave të grumbulluara. Edhe pse jemi përpjekur për të marrë informacion zyrtar nga krerët e shërbimit të ujrave dhe mirëmbajtjes së baseneve për situatën aktuale, askush nuk është përgjigjur. Vit pas viti është folur se shuma të mëdha janë financuar në drejtim të mbajtjes në gjendje funksionale të këtyre kanaleve të mëdha. Bordi i kullimit ka në inventar 67 km kolektor të ujrave të larta, ndërkohë që mësohet se është investuar dhe është realizuar pastrimi vetëm në 30 km. Këto kanale janë bërë disa herë objekt paniku për banorët, pasi mos pastrimi i tyre kërcënon seriozisht edhe banesat shumë pranë kanaleve. Ai ka erën sikur me qenë në banjë, erën më të keqë ndinjot skazmo. Ku ishte kohja e nëmbërhojsh, këtu në kjo pastrante, gjdo vit u pastrante me skavatar. Me shumë si thunë se që pastrante kanalin. Edhe këta shajnë kokën, i vjera, kur vjetë vjera më një arbi, nuk rëhit në shpi për jeres sësaj. Gjo ma e keqe, ma qelbet. Radio Televizioni Adrianet ka trajtuar disa herë shqetësimet e banorëve në kronikat të ndryshme televizive për këtë situatë. Sigur kjo të mos mjaftonte, qindra banorë e konsiderojnë situatën alarmante edhe për shkak të papastërtisë që këto kanale mbartin. Kjo si pas këtyre të fundit ka shkaktuar jo në pak raste edhe sëmundje infektive tek ta. Përmbytjet masive në qytetin e Durrësit, Kënet, Shkozet, Plazh, Hamal, Sukth, Buzerzenit dhe në Grykderdhje janë tregues më vete se bordi për shumë vite ka çaluar në mënyrën e funksionimit dhe të gatishmërisë për t'u përgjigjur situatave emergjente.